Gjithmonë do të jenë shërbimet, goma e madhe e shërbimeve që japin qendrat e mjekësisë familjare dhe do të jenë gjithan nga pak, po besoj. Të gjitha nga pak, nuk janë vetëm specialistë e mjekësisë familjare që kontribuojnë në këtë rrëvistë. Kemi pasur thirrje edhe për specialistë lëmive të tjera, ne jemi të hapur edhe për ta. Pastaj është përveç mjekëve këtu shkruajnë edhe infermierët, kemi edhe laborantë, shkrimet e tyre, kështu që është goxha e gjerë si koncept. Po. Fillimisht ne kemi vetëm artikuj për edukim dhe promovim shkencor, mirë po në të ardhmen besojmë që do të ketë edhe artikuj të nivellit shkencor. Po, në ndërkohë të gjitha shkrimet që po i shohim, ja po i shohim për shembull doktoresha Besarta Azizi Godeni për durimi i Ozempikut, një prej ta themi lajmeve që po bën buj dhe është aktual kudo në rrjetet sociale, është vendosur të publikohet edhe në revistë. Sa është e rëndësishme për shembull nëse doktoresha Besart këtë rast, ai dërgon 2-3 propozime apo i thoni jo na shkruaj një shkrim për Ozempikun? Atëherë ne jemi në redaksi aty dhe pak a shumë e zgjedhëm se kush çfarë i pëlqen dhe çfarë është më mirë të shkruaj, po dhe çka ka më shumë shkaci ose ndonjëherë dhe i propozojmë edhe e marr përsi për dikush, ne jemi gjithë mjek edhe pak a shumë e kemi të të njëjtë njohuri. Mirë, në këtë rast, që është e Ozempikut, ne e kemi parë që ka goxha keq kuptime, natyrisht është medikament i cili përdoret me raste, po jo kjo që të bëhet trend edhe që të merret për zvoglimin e peshës ta zëm që ka dëgjohet që bëhet çdo ditë. Po. Në ndërkohë, për shembull, e kemi edhe informacione dhe shkrime që kanë bënë edhe me stomatologjinë e fëmijëve dhe të rriturve, shërbim i cili po ashtu është shumë aktiv dhe profesional në qendrën e mjekësisë familjare. Po, ne shëndeti oral është i rëndësishëm për ne, sepse higjiena gojës edhe shëndeti i dhëmbëve është shumë i rëndësishëm për shëndetin e përgjithësi. Prandaj ne kemi lutur këto doktor Bernardi që të na shkruaj diçka se si mund të parandalohen problemet me dhëmb. Për ne parandalimi është gjithmonë i rëndësishëm sepse është më lehtë parandalohet edhe problemet e zemrës, edhe problemet e shtypjes, edhe problemet e lupit, edhe kanceri qafës mitrës, se pastaj kur ato zhvillohen, trajtimi është goxha i vështirë, nuk të rikthen në gjendjen që fare ke qenë. Me që përmend të kancerin e qafës të mitrës, pa tjetër që duhet me theksua dhe vaksinimin që është një prej pjesëve më të rëndësishme dhe çdo mjek familjar gjithmonë pacientëve të vet ja u rekomandon, sidomos edhe prurjen e vaksinave të reja të kalendarit, që është pas kemi edhe një shkrim të gripit sezonal, ku në fund shkrimit flitet pastaj edhe për vaksinim, dhe më thonë edhe grip, vaksina e gripit sezonal, edhe PPV-së, edhe gjitha janë shumë të rëndësishme. Janë goxha disa gjëra, është pa mund shumë një emision. Po, po mundohemi me i prekrit. Disa minutës që të elaborojmë gjitho gjëpë, mirë po, ka goxha shumë gjëra brenda revistës, të cilët njerëzit do të gjenë informacionin që ju duhet.